transmeton Bukhari nga Aisha radiallahu an, thot Aisha u dëgjon të pejgamberin mbrëmje më fal kiamu lejl, tha edhe une i kisha shtri kam pran ti kur binte në sejdë më ngacmonte, tha i mbledhshna, e kur u ngritte prej sejdës i shtrishta. Dietarët islam nga ki hadith e kanë kuptu se sa ka qenë e madhe dhoma e pejgamberit alayhis salatu wassalam, sa ka qenë e madhe dhoma e pejgamberit alayhis salam. Kanë thonë dhoma e pejgamberit alayhis salam ka qenë sa i ka shtrin këmbët Aisha radiallahu an, ku s'ka pas vend ku me ranë sejdë, a detiru Aisha me mledh këmbët. Ki ka qenë pallati pejgamberit që ka jetu në ta, që shumë muslimanë sot krenohen dhe mburën eshtrat e tyre në perëndim në ligjet e jo muslimanëve për t'i ndërtu pallatet e dunjas të tyre, që kanë me ilonën dëmos deshtën as deshtën. Ki ishte pallati pejgamberit, kjo ishte dhoma pejgamberit. Kur Aisha e shtrinte këmbë, s'kishte ku me ranë sejdë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Pejgamberi Allahu Subhanahu wa ta'ala nuk dëshironte diçka prej kësaj dunjaje, po e dëshironte xhennetin e Allahu Subhanahu wa ta'ala.